Shoqata Shkrimtarëve në Shkodër promovoi dy libra të autorit të ri shkodran Mikel Podja, një emigrant në Itali. Podja, librin e parë me titull E dua Ferrën, ja ka kushtuar shkrimtarit dhe piktorit të ndjer nga Kelmendi Pjetër Vukaj, duke mbledhur krimtarinë e tij në këtë botim. Libri i dytë me poezi ti shkëlqen, është i vet autorit Podja, thot kreu i shoqatës së shkrimtarëve Zia Vukaj, duke e cilësuar si një autor të së ardhmes. Vëllimi i parë, po themi ne, është i autorit Pjetër Vukaj, të ndjerit Pjetër Vukaj, i cili ka qenë poet, por ka qenë njëkohësisht edhe tërgimtar dhe prozator, por ka qenë edhe artist që është marrë me arte figurative, ka gdhënë në forma të ndryshme. Tjetër është një poet i ri, jo vetëm që është një poet i mirë, premtues, Mikel Podja, por ai ka bërë një gest shumë human, një gest shumë fisnik, shumë qytetar, sepse ka mbledhur të gjitha dorëshkrimet e të ndjerit Pjetër Vukaj dhe i ka botuar me shpenzimet e veta. Është një djalë me botë, është një djalë që e don bukurën, e don poezinë, është marrë edhe me muzikë, është marrë edhe gjithashtu edhe me dramaturgji. Pra është një djalë premtues sepse është moshë e re. Vet autori i dy librave Podja thotë se për të është një detyrim moral përmbledhja poezive të ndjerit Pjetër Vukaj në një botim, të cilin e kishte mik të afërt. Ky botim do të thotë shumë, të nisi nga iniciativa që morët më thonë për librin e Pjetrit. Kam pas shumë materiale tjetë në përdur, edhe me nëse të baj një libr, me nëse që ja ka vlejtë e, që kam ba, me Pjetrin kam kalu shumë qaste. Kam pas shumë i kena nda shumë menime, shumë ide, e shumë gjana tila. Disa për i dërshkrimi e tia unë i kam pas në dorë, kam kenë një për i shokve titë, më që dhe i besu shumë i ti, me nëva që t'ju ja Pjetrit në dërshkrimeve. Dhe kjo është mendoj se ideja kryesore. Është kënde është kryesore, mendoj se Kelmendi. Te krimtaria Pjetrit është kryesore, inspirimi kryesor i Pjetrit. Ai ka folur gjithmonë për këtë, edhe ka punuar gjithmonë për këtë. Ky shembull i shkrimtarit të ri Podja, i cili me shpenzimet e veta botoi librin kushtuar miku të tij poet që nuk jeton më, duhet jetë një frymëzim për të tjerët. Janë raste të rralla në fakt që por që duhet të shumohen, duhet të bëhen shembull dhe ne na intereson sa krijimtaria letrare, aq edhe gjesti fisnik që u bën në adresë të këtij poeti që nuk jeton më. Ky shembull pra besoj që do të jetë një lloj frymëzimit, një lloj inspirimit për shumë e shumë njerëz që duan jo vetëm poezinë, por që duan qytetarinë, duan humanizmin, duan mirësinë e shpirtit dhe e shpalosin. Dy librat E dua Ferrin, kushtuar Pjetër Vukaj dhe Ti shkëlqen, autori Mikel Podja, pasuron veprat letrare të shkrimtarëve aktual të Shkodrës.